11 maj është një ditë e rëndësishme për opozitën shqiptare. Ajo ka thirrur në protest qytetarët nga i gjithë vendi. Në këtë kuadër, edhe Partia Demokratike Durrës është organizuar për të qenë pjesë e këtij tupimi. Për mikrofonin e Adrianet, ndërkryetari i Degës, Pëllum Berisha, konfirmon se rreth 5000 qytetarë do të jenë të pranishëm nga qyteti bregdetar në protestën që do të zhvillohet gjatë ditës së nesërme. Partia Demokratike ka marrë të gjitha masat që Durrësit përfaqësohet dënjësisht si në të gjitha protestat. Nuk është një organizim një apo dy ditor, kjo është një organizim periodik ku e gjithë struktura Partisë Demokratike, edhe pse kemi pas dy protesta për bllokimin e rrugëve që ishin në dy të njëjtët, nuk është ndaluar asnjëherë puna për organizimin e protestës madhe kombëtare të 11 majit. Neve do jemi prezent si asnjëherë tjetër. Informacionet që na vijnë nga strukturat poshtë, që nga Ishmi deri në Klepa dhe në Port Romane, ka një sensibilizim të njerëzve dhe pjesëmarrja do jetë masive. A mund të flasim me shifrat të përafërta? Patjetër, nuk është që mund të t'ju themi shifrat të saktë sot, por ditë ju them që mbi 4500, 5000 veta të organizuar nga Partia Demokratike do jenë nesër në 6:30 në Tiranë. Përsa i përket mënyrës së organizimit, ndërkryetari Berisha deklaron se Partia Demokratike Durrës ka marrë të gjitha masat për të përballuar fluksin e pjesëmarrësve, duke zgjedhur që protestuesit të shkojnë drejt Tiranës me automjete private. Ka disa mënyra që do operojmë, janë me grup seksione dhe me KZZ, si që minda edhe në nënkryetarët, e cilë do operojnë gjithë se cilë në përzonët e vete. Nisja do bëhet që nga Ishmi, Manza, Sukthi, do jetë një nga nënkryetarët atje që do e njeki në mënyrë të vazhdushme deri në nisjen e makinës fundit. Po këshu edhe në qytet do ketë nisje nga Spitala, Port Romane, nga Muzeumi, edhe nga Partia Demokratike këtu do ketë nisje të organizuara. Më shumë ne kemi preferuar këtë radhë të bëjmë me makina private, pasi në dy protestat e fundit për shkak të presionit të policisë kemi pas dhe probleme me autobuzat, të cilët edhe në momentin e fundit na kanë refuzuar, kështu që Partia Demokratike ka marrë të gjitha masat që kushdo që dëshiron me armë protestu në Tiranë, me thirrjen që ka bërë Partia Demokratike, mos të ngelet pa ardhmë. Ndonse edhe kësaj here nuk kanë munguar presionet për të tërhequr nga pjesëmarrja në protestat e 11 majit, ka një rritje të numrit të qytetarëve dursak që do t'i bashkohen këtij tubimi, deklaron zoti Berisha. Presion e ka gjithmonë. Me sa kam miquen, edhe në blokimin e rrugëve që kemi bënë, policia ka quen për në prokurori drejtus grup seksionsh apo drejtus partis, i ka kalzuen për blokimet të paligjshme të rrugëve, apo edhe për presionet tjera për mos marrë pjesë në protest, por këto janë me fjalë nuk kanë ndikuar fare, bides unë du t'i japë edhe një fakt që nga protesta në protest, kemi pas rritje të njerëzve. Emrat e të gjithë drejtuesve të Partisë Demokratike janë adresuar organit të akuzës, nënvizon në nënkryetari demokrat, duke parë këtë si një formë presioni nga ana e qeverisë aktuale. Të gjithë drejtuesit, tre gjithë drejtuesit të Partisë Demokratike. Të përfshini dhe ju? Po, besoj po. Nënkryetari Berisha shprehet i sigurt se kjo do të jetë protesta më e madhe e organizuar nga kampi opozitar. Janë gërhamat e fundit pushtetit dhe përdor të gjitha mënyrat për të friksuar njerëzit për të mos protestuar, po që unë besoj që njerëzit e kanë marrë tash drejtimin e vet dhe protesta 11 maj nesër ju do ta shikoni vetë që do jetë një nga protestat më të mëdha që ka organizuar opozita. Jo vetëm Partia Demokratike, po opozita. Në radhët të opozitës, jo pak zëra kanë nisur të flasin për radikalizim të protestave, jo si dëshirë, por si detyrim që vjen nga qëndrimi i qeverisë dhe dhunës policore. Megjithatë, 11 maj duket se do të përcaktojë fatin e moteshëm të zhvillimeve politike në vend.